Partidi sot në unë do të flasë për një zonjë të nderuar, e cila gazetat shqiptare kanë quajtur Nën Tereza e Re, ose ambasadore partis. Ka marrë shkak nga titull e gjitha gazetave që ishin hapur këtë ditë, bëhet fjalë për Ina Melhami, për të zonjë nderuar, për cilën unë e ka ftuar në studio, nëse merë në studio. E nderuar Ina, unë do të donë ka marrë shkak nga gazetat, të gjitha kanë ndjerë titull të mdhenjit të këtyre, dhe po fillo që ç'është kjo Ina Melhami që gazetat duan kaq shumë ose njerëzit duan kaq shumë. Ina Melhami është një grua thjesht, një grua që gjithmonë ka menduar të bëjë vetëm mirësi, që nga viti 91 gjithmonë për njerëzit me nevojë, kam qenë në Serbi gjithmonë të fëmijëve rom, për fëmijët që gjithmonë kanë pas nevojë për dashuri të njerëzve të moshuar, në për azile të ndryshme. Unë kam shëtit në shumë qytete dhe fshatra, ku do ka njëzit kam pas nevoj. Dan, e gjitha gazetat të stërën të vjetin, të financon dikush, apo vjetë financohesh për këtë bamirësi që realizon në ndërruar ime? Unë s'kam mas një sponsor. Të gjithë financimin e bën familje ime. Pra, kemi një akt humanizmi shumë herë më të madh. Kënë jetë të tërë që mërë nga mërësi, qëfar bërë në rrugën të ndërë, nëse konkretisht, cilë asë bërëmërësia jote, ku konsistonë, si e bërë këtë bërëmërësi? Mund të afëlloj që në vitin 91, kur janë hapë shpi bërëmërësi të matëve të Nën Terezës, ku shkak është kjo shpi që unë kam hy për të bërë bërëmërësi. Unë këtë bërëmërësi e bëj në format të ndryshme, që çdo kush mund ta bëjë. Sikur të shkosh në një shtëpi të azilit, mund të shkosh një ditë të shërbesh, të japësh dashuri. Si ta kuptoj unë, ti shkon në azilin e krejtë në Shkodër, apo në shtëpinë e fëmijëve në Shkodër, dhe shërben nga mëngjesit deri në darkë, duke u la rroba, duke u shtyrë, duke u dhënë ilaçe, duke u dhënë drakoste. Unë shkoj kudo, në shtëpinë e fëmijës Shkodër, në parashkollore Shkodër, duke i dhënë dashuri, duke hapë një muzikë, duke kërcyer, duke i bërë terapi të smurve, duke edhe la rrobat sigurisht, shkoj në azilet, në shtëpitë të moshuarve në Tiranë, ku kam dy shtëpi të motrave të Nën Terezës që këte e frekuentoj më shumë për të dhënë shumë dashuri dhe për të ndihmuar sikur jo vetëm një herë në javë që e kam një herë në javë në ditë diele, por unë, sa herë që gjej kohë, për shumë, mund të shkoj dhe ditë të hanë, të martë, duke fillu që nga mesha e orës 7:30 të mëngjesit, pastaj filloj duke ndihmu në guzhinë, shkoj lartë ke 8 moshuar, i japim ushqimin, i japim ilaçet, ndihmoj për të lartë, pastaj nuk e kam vetëm këtu në Tiranë, shkoj edhe në Shkodër, ke shtëpia e motrave të Nën Terezës, ku janë që është pike në motës Nën Tereza? Se ka shumë diskutime, ka shumë ashtu dhe thonë që janë ato shtëpitë më magjike që futat në Ljubljana. Tamam, është. Se unë ne i shikojmë motat e Nën Terezës në Tiranë dhe ende nuk e kemi konceptin se çfarë janë. Tamam, vërtet ashtu është, shtëpi magjike. Unë për shkakun që kam 26 vjet që jam në shërbim të këtyre shtëpive dhe jam shumë pranë motrave të Nën Terezës, është vërtet magjike. Ato të gjithë personat që janë në këto shtëpi janë marrin shumë dashuri nga motrat e Nën Terezës, marrin shumë shërbim. Pavarësisht se motrat janë larg atyre kamerave apo ato. Do ne di e kanë shumë vështirë ti këto në studio të avësh në dukje punë e tyre, ti evidentos. Kan atë jetë në. Prandaj edhe un jam këtu dhe ju falenderoj shumë që ju më keni ftu. Të them të paktën dy fjalë për ato çka jam unë atje, çka un kam qenë gjatë këtyre viteve. Me kënaqësi. Ato bëjnë një punë shumë, shumë të madhe. Shërbejnë, japin dashuri, shkojnë të këtë smurët në Shkodër apo në Tiranë, në çdo shtëpi të Shkodrës, vizitojnë të smurët, vizitojnë të vdekurit, bëjnë katekizëm, shërbejnë, japin shumë dashuri, e bëjnë shumë, shumë punë të ndryshme. Pra, një nga vlerat më të mëdha që ju çmojnë njerëzit ju është dhurimi gjallë. Pra shumë njerëz tonë që Ina Melhami thonë dhuron gjakë, që është dhurim i gjakë, që më kam në vështirë. Unë kam dhurur gjakë për talasemiket 25 herë, ku edhe kam marrë qmimin nga Zoti Petri Vasili, dikur Ministri Shumësis.
për këtë, për durimin e gjakut. Kjo durimi i gjakut për mua është një shenjë shumë shumë e domosdoshme për njerëzit që vuajnë në gjak. Nuk kam dhënë gjak vetëm për talasemitët, por kam dhënë edhe në për spitale ku njerëzit kanë pas nevojë. Në përshpia në rrugë, se ku edhe në rrugë tjetë në një person i smurë që ka nevojë për gjakun, kam dhënë për gjakutit të më njerë. Të më njerë. Sigur të kështë të akua, me në vetin ti, kështë të akështë të akua, ku ma rrëndë, i qështë në gjakë. Bile më dhe në të e dhe atë e vampirë, se përsa a i ka letë blejë gjakun e mërëtërës anglisë. Bile më të një rast shumë shpejt, ishte një shoqja ime kishte babain shumë smurë, edhe më thotë, ina të lutem, edhe kanë kërku gjak për babain, tha, a je gati urgjentisht. Nga shpia direkt, kam shku në spital i kam dhënë gjak. Dhe pjesën më të madhe të durimit gjakut e kam bërë, dhe fillesa e durimit gjakut ka qenë në kishën katolike e zemra Krishtit të në Tiranë. Pra, aty kam dhënë gjithmonë dy herë në vit për Pashkë dhe për Krishtlindje. Pra, di të thotë të dhurosh gjak për Pashkë dhe për Krishtlindje, pra të e për Ina Melane. Dhe në vit për talasemiket. Pra, ta që kanë, që në bëjnë komplet transfuzionin e gjakë. Pra, ta marë për fëmijët që kanë nevoj. Po të shikosh, neve kemi një trajtim një njërzorë, nda të gjithë kësërë e shtesave socialistë, zdo mos të njëzën aftësit vizuar, atë restomikve, të obezve, të autikve. Ti si shpjegohet që u gjendë e shpra natyre në shdo moment? Sepse, brënda me është dashuria. Brënda me gjithmonë ka qenë ajo që të jem gati për zdo person të ndimoj. Kjo është kërësoria, sepse zdo njëri mund të bëjt këtë durimin e gjakut, pa mërësi se kërësoria që për dhru gjak është dashurinë brënda, brënda zdo personë. Dhe... Qa, po në shikosh për ajo të zhduar, Ina, ti ke qene ftuar në shindërimin e në Terezës në Vatikan, me ndonë se kjo është vlerësimi mas për ty? Kjo është vlerësim shumë, shumë i malë, por vlerësimi më i malë dhe ti se ajo gjera që unë andërroj. Të shkoj një ndi. Të këvarri në Terezë. Të këvarri në Terezë dhe të shërbej të varrave nga më të varrë. Ke vendosu që të shkosh në Kalkuta. Kjo është ma e madhja për mua. Ka më një realizimi, si realizohet? Pa tjetër që kam pra, një dit neve do në vit në kërbim e pushime nga India, Ina Melani do në flasë në studio. Ne jo për pushime, unë do shkoj për shërbim. Jo, kërbim për pushime e Shqipëri nga Kalkuta. Pa tjetër. Pra, e kemi marë patronel qërinëve pa fundë, si ndihemi? Ndihemi shumë e privilegjuar nga të gjithë shoqata që mund kam bërë qëmimi. Po, ma e privilegjuar ndihemi dashuria që kam bërë në këtëre njërzve. Dhe lumëturim që kam bërë në këtë njërzve. Sepse të dhërosh dashuri, të dhërosh qak, të dhërosh gjithë shka nga vetja jote, do të thotë shumë për mu. Shumë për mu dhe të marrësh dashuri nga këtë njërzve që ka nevojë. Kje ke takuar personalisht në Terezën dhe ke puthur duart e saj. Ndërsa, në Tiranë, kjo që veri, neve shqiptarë, që ja ka bërajtë mirë në adhën ajtë e mërë të matë, edhe e kemi thjesht një plakat në një rrugicë që e ndë atë shpi nuk e din shqiptarë, dhe shkëtu të diku basurë më të samëve, por e hungë. Si e ndjerë, ose si ke takuar të zërë. Kjo është dita dhe do ngele dita më e bukë për mua. Unë kam qenë të rruga Budi, si që thashtë dhe më përpara, kam shërbi të kështëpia motare dhe nënë Terezës, dhe në vitin 95, ka arë të kjo shpi, nënë Terezës, dhe kam qenë e privilegjuara do të thoja sepse unë shërbeja në të shpi. Dhe e para që kam arë bekimin nga dora saj, kam qenë unë. Dhe base në bekoj nënë Terezës, është dora saj që është vënë biko këntime, dhe ka thënë, God bless you, ka bërë kryqin këtu në balë, dhe kjo do të thotë shumë për mu. Pas taj, mbas bekimit, unë kam hynë në kupolen që ne bëjmë meshen, si që shuhet mesha shenjë për ndërimin e ardhjes e nënë Terezës, dhe më pas, me qenë se, pashtë dhe një, unë kam qenë në shërbim që në vitë 91 të kjo shpi, kemi hypë lartë të shpia e këtyre nënave të braktisura, dhe nënë Tereza i ka beku me ujë të gjithë dhe unë kam qenë në krah. Fati më i madh për mua që do të mbetet gjithmonë në kujtesën time dhe në jetën time. Më thot një televizikus, më bëni pyetje, thot, pse thua Ina, thot, ajo nuk ka emër, thot, e kemi harruar emrin e saj, ka emrin Nëna.
ç'është kjo? A nëna do thotë shumë për mua, sepse fillesa e parë tek shtëpia e të moshuarve, tek motra e nën Terezës, kur unë shërbeja gjithmonë mi se bësh prej, të ke që nëna, gjithmonë. Edhe të gjithë më thoshe mu, ato nëna, moj po, se më thot ke që nëna, ti e re, më thoshe mu, nëmi të vjetë, ne duhet të themi, mi po mu bësh prej, dhe ku do që shërbeja, edhe në për shtëpi, edhe në për spitale, edhe në shpi, ke vjera, po ke vjeri, ku shërbe, gjithmonë të ke që nëna dhe kangela, ja, dhe më thonë. Kangela, është të rështë. Dhe është një emri madh, edhe ti ta kesh për kënari. Çdo bëjmë më tej. Unë e mora me shpaka shumë sunimit tënë, që ti do shkosh në Indi dhe do të shërbesh e ti ku ka shërbyer në Terezën, sepse ata kanë shumë të qenë. Po, dhe sa të shkosh atje, të realizosh këta janë tërë. Kam shumë plane. Në bile plane mas një mui, kam bërë gati shumë kutia dhe më tanë, për shoqatën e jetim dhe në një ditë, sepse unë duhet prej të gjithë qytetet e Shqipëris, duhet të qoj veshmati, ushime, për ato që ata kanë nevojë. Edhe plot, planet e tjera, nuk në lojnë planet për bëmirësi. Unë s'kam pëse të në tjetër në rurë nërë, dhe unë për të thëmë nërë, për vërështë që në e një mosh, të uroj në barësfi në misionit të të. Falendit që. Të ndërruar të lësikus, ishim në studio me Ina Melari, ose me nën Perez me Rej Shqiptarë. Me njëri që ka në rështë të shkojnë Kalkuta. I uronë në barësi, redvej, të plëcoj të mision të shenë, që nën Tereza mori qëmë një nëmë. Falemderi për mundi.